Mirëmbrëma dhe mirë se vini në BUM. Shqipëria po kalon momente të jetë të vështira. Tërmeti që goditi vendin ton 28 orë më parë, sigurisht që ka shkaktuar dhimbje pafund, traumë të jashtëzakonshme tek qytetarët shqiptar, ka shkaktuar 10 viktima, shumë të plagosur. Është e vështirë të gjesh fjalët e duhura për të përshkruar dhimbjen, për të përshkruar këtë tragjedi të madhe për të prekur gjithë shqiptarët. Ne jemi shumë pranë sigurisht familjeve që kanë humbur të dashurit e tyre dhe atyre që ende po i kërkojnë rënojat e shtëpive të prekura. Si çdo herë dhe si rallë herë do thoja shqiptarët janë bërë bashkë për të ndihmuar të gjithë të prekurit nga tërmeti, po bëjnë jashtëzakonshëm sensibilizimi, i jashtëzakonshëm reagimi i shqiptarëve jo vetëm brenda trojeve shqiptare, por në gjithë botën. Kanë qenë me mira mesazhe të mbërritura në redaksin e emisionit BUM, të mbërritura në rrjetet tona sociale të Rozanës, në rrjetet të të shumë artistëve të ndryshëm të cilët janë sensibilizuar me këtë tragjedi të madhe që ndërkohë bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve që të mos ndalojnë të japin kontributin e tyre sepse Shqipëria dhe shqiptarët kanë nevojë më shumë se kur sot për mbështetjen tuaj. Dhe pa diskutim që ndihma për shqiptarët nuk do të mungoj, sepse shqiptarët kanë treguar që din të jenë solidar, nuk u mungon ndjeshmëria dhe din se si të gjendem pranë bashkëdetarëve. Një apel i madh do të shkojë për gjithë Fiori më lejohet të gjithë restorantet, të cilët duhet gatuajnë diçka për ato që janë në rrezik në këtë moment dhe presin ushqim. Për ata qytetarë që janë në qiell të hapur, pavarësisht ju lutemi shumë që të kontriboni me ushqime të gatshme sepse ato e kanë të nevojshme. Falenderojmë të gjithë shqiptarët e Kosovës, të Belgjikës, të Londrës, të Gjermanisë, kudo që ndodhen shqiptarë që kanë ndihmuar me autobuza, me taksi, me vend banime, me shtëpi. Ju falenderojmë të gjithëve, por kemi nevojë akoma për ende më shumë, për ende më shumë. Çdo kontribut në këto momente është vërtet i vyer. Redaksia e emisionit BUM ka përgatitur një klip që ju do të keni mundësi ta ndiqni tani, ku tregohen orët e fundit në Shqipëri, orët e tmerrit për shqiptarët. Na besoni, e kemi tepër të vështirë të përshkruajmë këtë situatë, e kemi tepër të vështirë të drejtohemi shqiptarëve, e kemi tepër të vështirë të gjejmë fjalët e duhura për të ngushëlluar popullin shqiptar në këto momente dramatike. Kamë shoh. Është e dhimbshme të shohësh këto pamje që të lënë vërtet pa fjalë. Dhe për fat të keq, breshëria e tërmeteve, pavarësisht se janë zbuluar, pa diskutim, por vazhdojnë her pas here ta lëkund Shqipërinë. Një falënderim i madh vjen për të gjitha ekipet e shpëtimit, grupet e gatshme që janë ngritur, jo vetëm nga Shqipëria, por ekipet e shpëtimit që kanë ardhur nga Kosova, nga Italia, nga Greqia, nga Turqia, nga Rumania, nga Izraeli, Gjermania. Të gjithë meritojnë një falënderim dhe mirënjohje pa fund, sepse po bëjnë një punë të jashtëzakonshme. Sigurisht që kontributi i tyre është i jashtëzakonshëm dhe ne e vlerësojmë shumë. Do të ndalemi në këto momente tek një rast që ka prekur veçanërisht stafin e emisionit BUM. Them stafin e emisionit BUM sepse ne e njohim mirë djaloshin 20 vjeçar që ka humbur jetën dje si pasojë e tërmetit që tronditi Shqipërinë. Kristian Preçi ishte një djalë i ri, plot ëndra, por që fatkesit nuk ju ndan në asnjë moment gjatë jetës së tij të shkurtër. Emisioni BUM ka qenë pranë tij për ta ndihmuar rreth 2 vite më parë kur u akuzua padrejtisht për një vjedhje. Për një krim të cilin nuk e kishte bërë. Pikërisht, për një krim të cilin nuk e kishte kryer kurrë. Pas denoncimit të familjarëve
të ti. Gazetarja jonë Ariana Loçe nisi me njerë investigimin dhe pas përpjekjeve të shumta, pas i solën prova dëshmi e fakte, rezultoi që i riu Kristian Preçi ishte i pafajshëm. Doli nga ambienti i paraburgimit, por për fat të keq nuk arriti ta gëzoj lirinë e tij sepse humbi jetën pikërisht dje pas tërmetit që goditi Shqipërinë. Rastin e të riut Kristian Preçi, se çfarë ka ndodhur rreth 2 vjet më parë në Bum, do ta ndjekim tani. Rasti që do të cilim sot është rasti shtetasit Kristian Preçi, i cili prej datës 15 i shtatit 2017 ndodhet në ambientet e IEVP Fushkruj. Është burgu i sigurisë lartë në Fushkruj, kur në masën arrest me burg, ky shtetas ndodhet prej më shumë se 4 muajsh. Për arrestimin e tij nuk disponohet asnjë provë, por vetëm një deklaratë e vajzës e cila pretendon se në orën 3 të mëngjesit dikush ka hyrë në banesën e saj dhe ky shtetas mund të jetë shtetasi Kristian Preçi, i cili mund të ketë vjedhur një celular. Në të vërtetë, në kodin e procedurës penale përcaktohet qartë se masa arrest në burg mund të jepet vetëm në rastet kur dyshimi i arsyeshëm është i bazuar në prova. Këtë herë prova nuk ka, por kush ishte Kristiani dhe cila është familja e tij, ne do të shkojmë dhe do të shohim tani. Pram të fletë gjumë si për natë, por në tre gjysë natës, thirin ke porta. U qova unë, e thash, qova mamë se ka arë policia. Qo policia, thaj, edhe e goca i tha, më silë telefonin, tha që më ke marë, edhe djali i tha, unë nuk kam qenë atje. Asë nuk di gjonë se për qarë i të folti, i tha, ka arë policia, e ka gjithë djali në këto mrejnë, kanë ardhë ato, kanë bo kontrolin e vete gjitha që kanë pasë përbë. Kanë ruar banesë. Po, edhe kanë marë djalin e vete, edhe ka shka shenë. Në kontroli që bë banesës, gjetën që? Asi gjë. Në datën 11/7/2017, oficeri policisë gjyqësore, që i përket këti komisariati, ka bërë dhe arestimin e këti shtetasi dhe ka cilësuar këtë arestim në kushtet e flagrancës. Por, qëfar thotë në vërtet kodi procedurës penale për situatën e flagrancës? Është në gjendje flagrance ai që është kapur në kryerje sipër të veprës penale ose ai që menjëherë pas kryerjes së veprës ndiqet nga policia gjyqësore, nga personi dëmtuar ose nga persona të tjerë, ose që është kapur me sende dhe prova materiale nga të cilat duket se ka kryer veprën penale. Kristiani i kanë thënë kështu. Ne dimë se ti s'e ke vjedhur telefonin në rajonin e policisë, Po ti, kallëzo se kush e ka vjell, se ne e dim se ke ti telefonin, po na kallëzo kush është personi që ka vjell telefonin, dhe ti ikim puntone. Kristiani ka jetuar më pranë se çdo njëri tjetër pranë nesh, duke pasur parasysh dhe faktin që ne jemi persona në statusin e të verbrit, dhe Kristiani në është gjetur në, domethënë, gjithmonë pranë hallave tona, duke filluar dhe nga një kafe që e kemi pi ne, kemi pasur shoqërues Kristiani. Në seancën e fundit gjyqësore, ne kërkuam ndryshimin e masës së sigurisë me një provë të pakontestueshme, sepse kanë ardhur përgjigjet nga Policia Shkencore e Tiranës në lidhje me dyshimin që shenjat daktiloskopike në vendngjarje ishin të shtetasit Kristian Preçi dhe rezulton që nuk janë shenjat e gishtrinjve të djalit. Na thuaj pak si ndihesh tani që dole dhe je i lirë? Tash ndihem shumë mirë si me pas lepër s'dyti, si i thënë asaj fjalës. Se më patën morën qafë 5 muaj në burg. Më erdhen morën nga shtëpia, kam qenë gjumë, kur erdhen morën. Ky ishte rasti i Kristian Preçit, i transmetuar në Bum disa kohë më parë. Por për fat të keq, në vend që të gëzonte lirinë e të rifillonte jetën e tij, siç e tha dhe vetë që më duket sikur kam rilindur, Kristiani humbi jetën dje në orët e para të mëngjesit. Bum ishte dje në familjen e Kristianit. Thank you.
Emisioni BOOM ndodhet në këto momente pranë banesës së familjes Preçi. Një 26 vjeçar humbi jetën si pasojë e tërmetit që përfshiu gjithë vendin. Bëhet fjalë për Kristian Preçi. Është pikërisht shtëpia e xhaxhait të vet, ajo e cila po preth dhe po përcjell të gjithë ata që po e ngushëllojnë. Mes tyre ndodhet nëna, xhaxhallarët, ndërsa babai Kristianit ndodhet jashtë shtetit, teksa ka marrë lajmin është nisur për të ardhur këtu, për t'i dhënë lajm të mirë në fundit djalit të tij, Kristianit, 26 vjeçar, i cili padyshim kishte shumë ëndra për jetën. Si morët vesh lajmin? Me ora 13 dulëm me shtëpia, tu marr telefon një ditë, tu pyet, u interesu. Djali ka qenë vetëm banes. Djalin e vllan, një ditë kam në Gjermani, e ama djali ka qenë me gjyshën e djalit. Adi është peskat. Dhe Kristi në atë moment e Kuba? Katë parë. Në katin e parë të këti palati? Po, në katë parë. Janë shumë panelet mëra, tavani, për shumë që të vani si për katë i dytë, ato e kanë zanë, panelet. Kjo ka qenë në divan, në krevat më atë vërtet. Personi parë që pati kontakt drejt për së drejti me të përtetën ndim, kush ishte? Në tjeri vlajtë, që në gjajnë vetë. Ka shemë tërmeti, a banami nuk dilim do të ishin më dyrtë. Kristiani flitë e këshpia vetë, unë fleshën këshpia ime, i kemi kalamat në migracion. Bëmë e hapë derën, nuk e hapëshim do të tërë njim, bre në hapë një dyrtë, bre se nuk hapëshim dyrtë. Ne duhelem masani mrapa, thëtë nusja, thëtë mamë, jam të shku ke Kristiani ta shof njëherë, thëtë se pele që bënë dhatje. Shko nusja me pa djallin atje, me gjithë kryshnikun, djallit ima shtë. Shkone, kur kanë shku atje, dera mëllët. Shtu e derën s'ka, shtu e derën s'ka, dikur e kanë plas derën, e kanë gjithë mrejnë në krevatë. Një pijim ka qenë një djallë shumë i shkatë, shumë i zdërvjellë. Punëtor, ka punu ke fabrika e këpudzve në dërvenë. Që ka qenë këtë të këfuni, do t'i mutra ta, do t'i vlajtë ta kojtë aty, tha. Jo me prunë për zdekmim këtë vend këto. Pra, si që ndoqëm të gjithë, i gjithë stafi i emisionit BOOM ngushëllon familjen e Kristianit. Ju jemi pranë në këto momente të vështira. Por... Si që jemi pranë të gjithë familjeve që kanë humbur të afërmit e tyre. Dhe situata në Thuman, Rozi, është vërtet dramatike. Shumë e trisht. Kemi postuar në çdo moment, në çdo minutë, në çdo orë, njerëz të cilët kërkojnë ndihmë dhe shpresojmë që të jetë ndihma shumë e shpejtë sepse minutat janë mjaft të gjata për njerëzit që kanë nevojë. Dhe që gjenden në vështirësi në këto momente. Ekipi i BOOM ishte dje në Thuman, menjëherë pasi vendi u godit nga tërmeti. Njerëz që ikin, njerëz që vinë, njerëz të shqetësuar me lotë në sy. Njerëz që shpresojnë të gjenë të afërmit apo të njohurit e tyre nën rrënoja që pas ka lënë të ne. Zotri, kë keni aty brenda? Kjo ka. O kam djalin e djalit 18 vjeç. Edhe nosën e djalit. Kam parë rënime. Këra shok, njerëz të dasht, njerëz to, në ta kanë shpeto, për janë shumë dhvdek brenda të. Janë tala meja, graje, burre. Kam blaj në rënoja. Akoma nuk është në zi? Jo, blaj me gjithë shune, me gjithë nëse. Tjetër nuk dim gjo më ma gjatë, se në është policia tje. Si morët të vesh lajme? Vetëm nga telefonata e dajës. Se ja prish ajo banesa dhe dajës. Hajdi shpet këtu, ka pas të i ka nërë vlezni të motra, tragedi. Kam 5-6 orë që jam një këtu, po presim në të dalin, të shëja dalin të gjatë, a në dalin të vdekur nuk e dim. Ka ra vjet një tërmet, edhe në tundi, në rave herë në verë, në ka nërë, në morën spërdame që qenë ba, ata gjitha, edhe pritëshim që të në ndimoshin për t'i mbyllë ato dame. Kam edhe kunatin ke palati ma tanë, kam edhe kunatin tjetër ke palati ati i lartë. Edhe ajo e patë nëzirë si të pabanushme, ata branda në kanë nëjtë. Banesat nuk e në banushme ma. Të pabanushme, kisha një plakë e mëra më këra haqë këtë jartë,
Shpëtuat të dy fatmirë. Një nipim nga me që gjemë, në nuk se nipim ka dhe kësha që për të më të anë. Kibi një jetë i me aty më rendë. Sa vjetë që është? 22 ba. Ma me të më kështë e morë zoti mu se kalem ajtë. Qërë të bëjmë? Qërë të bëjmë? Situata është vërtet e vështirë, pamje rënqethëse që të lënë pa fjalë, që të lënë pa frymë. Një falënderim për të gjithë gazetarët që ndodhen në këto momente në teren, të cilët na japin informacione minut pas minuti. Një falënderim special shkon edhe për kryeredaktorët, për redaktorët, për portalet shqiptare, për reporterët që raportojnë në çdo kohë dhe në çdo moment. Keni bërë një punë të jashtëzakonshme. Jeni bërë zëri i qytetarëve shqiptar dhe meritoni vlerësimin e të gjithëve. Një duartrokitje për kolegët tanë me orë të tëra transmetimi live, një maraton e jashtëzakonshme. Falënderimi jo televizionin Nora, por në gjithë gjith televizionet shqiptare. Falënderimi shkon edhe për vullnetarët, të cilët nuk kanë kursyer asgjë, kanë ndenjur 24 orë në 24 duke ndihmuar qytetarët që janë në nevojë. Në shërbim të qytetarëve. Faleminderit shumë, faleminderit shumë Shqipërisë, faleminderit shumë të gjithë vendeve ku ka shqiptar. Ju faleminderit. Pa diskutim që emisioni i sotëm do t'i dedikohet i gjithë kësaj situate teje të rëndë që po kalon vendi ynë. Shqipëria sot është në zi. Shqipëria sot është në lot. Bashk do të shihemi pas pak.